Ati, me fjalë atit, me O ti, Po ti çka ka thënë? Ti e lën njeri me thirr qen zagarë dhe shkon i lëpijësh. Ti 53 vjeçari që po lyp respekt. Ti 53 vjeçari që po lyp respekt, shkon të ditën i lëpijësh me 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 Roger vet, e zgjidh vet me Rogertin unë. Largoj pra. Hec hik mo. E hec hec hik mo. Kush kush mundesh ma bo këta? Kush brikena? Kush brikena? Sot ju qiti direkt. Po le se le nom një dy, e kupton më, e, vazhdo prapë. Po e, o shtur më vlla, po s'je tur më vlla, po ti i pa ftyrë më vlla, ti tre llafin ti më 53 tushi, po ti e ndyrë më, ti e plerë më, ti e plerë më vlla, po lene më, ajo është personale më vlla, a je i mirë, po që, s'është dashuri kjo më vlla, a je mirë ti më vlla, a je mirë më vlla, pa të vjet tur më vlla, Edhe kjo që e përjetu këta është personale. E, krahaso ti me atë timen, atë timen me këtë, S'du me krahasu. Po pse s'do ti? Se është e jotja dhe është e këtina, është ndryshme. S'krahasohet. Qa dure ti? S'krahasohet dashuria, roga çka e të Po është dhuratë e nënës time, po që si do rregull. Si rregull. Po ti i pa ftyrë, po vlla. Po që ka nëna ime, vlla. Edhe? Ti të mbaj qëndrima, ti thuj të shvjet turp. Thuja pra. Veç pa, ka Jo, jo, thuja, thuja. Ka ndjenja ndryshe. A di histori, a qava ti që pse bone me qava? Po tash, Si? A bone me qajt, a u bone me qajt, ja, te ata. Tha, Bergenës, kjo ja tushi. Ja, ja, po lene. Janë emocione familjare. Ky nuk është emocion familjar. Thuja pra, po. Ky nuk